Nëse Albert Shabanin e keni akuzu që i ka marrë ja pare e kështu çka s'i keni thonë kur ka dalë këni. Pse? Pare ka marrë. Kjo është e vërtetë. A qështu, të kanë shpërbli gjinja, ka pas nevojë, unë e për vetës, mu edhe mu më kanë ofrue, hallall të koftë, na keni mue, po qa i ke bu atë sene janë private të unë, s'muna më thonë, valla Albert ke bu keq anaj sen. Ato... Kishin bo ma mirë shembull, edhe nëse më kanë ndihmu shembull vjet gjatë verës edhe në 7 orë kanë fillu zgjedhjet, fushata për zgjedhjet lokale. 7 orë, 8 orë, 9 orë kanë qenë balotazhi 10 orë nacionale. Kanë pas kohë 5 muaj me tregu që më kanë ndihmu, po e gjetën pak ma zgjedhëm, apo den, edhe për ata, jo që më kanë bo mu diçka, se unë e kum kuptu, këta i kanë pas dy dëshira. Partia ka pas një dëshirë me e shujt Vjosën për politikës, që s'ka shansë, edhe jo fitimin për po shumë fansat Vetëvendosjes kanë menu që e shujnë Albert Drenicën. Nuk mund është ti me shu zonën e dikujna. Edhe e kanë sjell një model të ri të sulmit, që s'e kena pas kurrë në traditë. Sulm mbi baza të humanizmit. Unë e di që na jemi human, veç nuk e di që ka ndodhur ndonjëherë në histori tonë, jo veç pa mas luftës, po deri edhe para luftës, deri më sot. Hera e parë që dikush e sjell një model me godit njerin përmes humanizmit, janë aktivistët e Vetëvendosjes. Unë prej janarit deri në shkurt nuk kam pas një reagim. Unë e di, ti e din ku kum ardhur këtu kum thonë prapë jam i Vetëvendosjes. Po. Po duke e pa gjithë orkestrim sulme gjithë ai. Unë edhe sot nuk e kam qartë çka kanë dashur me thonë me çat farë çat mesazh. A ka qenë ndonjë urdhën prej lart? A e kanë bë vetvetiu? Qëto nuk e kam qartë hala. Kisha pas qef me ditë njëherë cila ka qenë qëllimi. A e ftojmë, e ftojmë sonte e kena një aktivist live se s'ka mujtë më konë, i Vetëvendosjes. Edhe tjetër, Edhe ai e feston në mënyrë të veçantë. Fitim, para se mu e men çka ke të thonë, se e kem aktivistin, është na prit Nexhmi Statusi. Okej, hajnë qua. Regjia nëse mundesh me thirr. Nexhmi e në qua atë. Me neve sonte është Nexhmi Statusi. Hajde Nexh. Fitim, lije telefonin. A pi përgjon ajo? Jo. Nexh, mirë mroma, mirë se erdhe, o Nexh. Po mirë mroma, mirë se e gjejmë, faleminderit. A je mirë, a si qysh je? Mirë, faleminderit, që shini jo, a jeni mirë? Mirë, mirë, e pse kjo mënyrë e kësi e festimit kështu me tenxhere, kush ta, ku ke po kështu o burrë me festu? Pse me tenxhere ja kemi rreh të necën, Po, a? opozitës. Po, a mundesh qështu m'ja rreh ulë se në kom s'pom, se s'rruki kamera. A mundesh pak për kamerën tash me rreh një tenxhere? Po, qysh jo, qëre? Nexhmi, për ndryshe, faleminderit shumë, ti për ndryshe je edhe kusheri i Jeta Statovcit, apo? Po, edhe kusheri i Jetës jam, po. E qy pse me Vetëvendosjen ti, a s'je me Jetën, a? Jo, ne jam aktivist i Vetëvendosjes prej 2010-ës. A e kon jashtë, qysh po thot Zafir Berisha, veç po ka bën? Jo, Zafir Berisha ja ka qëllu se në Zvicër jam. Ja, dhe unë e di që jem. Edhe një pjesë ka të që çdo javë me pos zgjedhje për Albin Bablokun. Pua, po ti si je, ti jem Podujevë, neve na kanë thonë që i Podujevës je. Nexhmi. Po çfarë po draj pa djera se këne jam ama në Zvicër këtë shpe kim shku me herë, veç çdo javë me pos zgjedhje unë e shkoj. O Nexh, apo një, o Nexh, a i të nije, baz. A i të nije. Po. Nexh, a e ki nonën shkina, a ki je? Po çfarë shkine po e që ti bërë hara ti Zafir Berisha, ajo është një... Zafir Berisha, ka zdoja që është ka thy tyje, që të ka thonë je pjellë shkau. Votuste, që ata që po festojnë janë pjellë shkau. Po ata që po festojnë ka thonë janë që ashtu po, ai pa A je pjellë shkau ti, a qa je? A, o, një shqiptar, bash, në një zemrës. Ti sa herë Zafir Berishën, a e një në herë? A ke po në herë? Unë Zafir Berishën nuk e kum njoft, as nuk kum ka ftu që ka thonë e kum thirrë për në luft, ai, unë e kum njoft ato si politikan, a ai mu s'm ka njoft kur. A është marre për një politikan më qu ty pa të njoft hiq, më qu pjellë shkau? Qysh e keni vetit, a keni njëri të ofendum? Alo? Po, fol, fol. Edhe që tash, a i të një? Po, fol, fol. Qito senet, kur na pja rrejt që të ne, që pja rrejt Zafirit, mi të tregu që nuk je, pjell shko. O, Zafirit, Zafirit, që e ku kja rrejt ape? Edhe tre, tregoje që nuk... Na... Ky, qik, qik, baz, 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 nali, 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 nali. Ej, me Sofja pas ke blet ti me ej, o ne, ç'vish pak. Baz, baz.